Prita i bën edhe një. Prita i bën edhe një. Edi, të kërkojna falje. Të kërkojna shumë falje, Edi. Unë personalisht të kërkoj falje. Klodi, të kërkoj shumë falje. Të gjithë ju që keni bo ato veprime me ndaj Elionës, ju kërkoj shumë falje. Ju keni pa ma mirë se na vlla, na jashtë kena menu që pja bëni një qike të ndershme, të mirë, e cila jep shumë vlera, e cila mëson vajzat tona të reja se qysh duhet mu sill. Pja bëni me hile, pja bëni keq, po doni me qit keq, kur ja keni bo ato veprime. Ju kërkoj falje, shpresoj që i gjeni mirësinë e juj në zemrat e juve, me më falë. Nuk kom ditë, Allah, se kom ditë. Ju e keni ditë ma mirë, qa me bo, i padishëm kom qëllu, ju kërkoj falje.